Mirëmi prodhimin e membranave hidroizoluse dhe primerëve dhe bitumit në Konde. Falimderojmë për vizitën e kryetarit. E njoftuam me problemet cilat i kemi gjatë prodhimit, tregut dhe tjera cilat na përcjellin. Na jemi njoftuam me programin e LDK-s dhe i besojmë plotësisht programin e LDK-s. E pam një ndërmarrje e cila është e paisur shumë mirë, e cila vepron e vetëm janë Kosovë në këto produkte, por e cila ballafaqohet me një konkurencë jo lojale nga vendet të Qinje dhe me import produkteve të njëjta që janë të cilësisë shumë adopt se sa që prodhohen këtu dhe cilat nuk i plotësojnë standard. Dhe e që ne shofim këtu është një konkurencë e pabarabart, e cila i dëmton produsit tanë, dhe cila na qon neve që të ashpërsojmë edhe matutje kriteret e importimit të produkteve cilat nuk i përshtaten cilësive dhe për cilat ne duhet të marrim masat veçanta në mënyrë që të mos importohen në vend produkte që dëmtojnë prodhuesit vendor dhe që ata pastaj ingulfatin edhe në shitjen e produkteve tyre por edhe në konkurrencën me jashtë. Problemet e tjera që për cilat bisedova këtu me Zotin Gzim, janë ato që kanë bëjmë me importimin e landës parë, sepse gjatë importit detyrohen të paguin të vëshën kufi dhe me atë rritën shpenzimet. Dhe dogonë. Dhe dogonë, dhe rritën shpenzimet e prodhimit dhe ne uzotuam se do të punojmë që të vëshëja të bartë të zhvendoset që të paguat brenda pasi që të shesin prodhimet e tyre, në njërë që mos të kreditojnë bugjetin e Republikës Kosovës dhe pashtu të lirojmë nga dogana importimin e makinerisë, importimin e landës pare, cila shërben për prodhim, në mënyrë që të barazojmë kushtet e punës e tyre me prodhues të tjerë. Janë këtu një numër i prodhuesve që kanë filluar më herët, cilët janë financuar me burime të papërshtatshme të kreditimit në veprimtarinë e tyre dhe për cilët ne duhet kemi kujdes të veçantë në të ardhmen në mënyrë që edhe ata të barazojmë firmat e tjera cilët janë nisën veprimtarisë tyre pasi që qeveria jonë do të filloj edhe të marë pozitën dhe të implementoj programin e saj. Këta nuk e kom pritë. Libri jonë është për çdo ditë edhe zonja Mibera e dinë shumë mirë qka do me thanë nëse qeliz, bota në qeliz, s'ka mujtë me depërtu. Ne kemi depërtu. Unë e paguva shtrejt që zdeshta me edhe në licencën. I ble produktin made in Switzerland ose made in Germany e tjera tjera. Që kom prit. Ju keni arë sot me më vizitu. Unë jam 1,60 m, po sot jam gruja ma e madhja. I falimderoj. Për te tash një rast i veçantë, edhe është një ditë e madhe sepse ne kemi dëgjuar për zbulimin e juaj, kemi dëgjuar se çfarë ndihmëse dhe çfarë kontributi ka dhënë ky zbulim për një barë i cili shëron në smundjet më të rënda dhe më rënkuese për njerëzit tanë. Dhe unë të përgëzoj për një punë të mrekullueshme që keni bërë. Dhe pashtu shprehu edhe unë pa knajsinë time dhe dinjotën time për atë se nuk e pas për krahin nga qeveria. Dhe jo vetëm që s'ke pas për krahin, për ke pas edhe pengesa. Po, më kam ndalu punën. Po, për asy se nuk e prano që ta shqit shqit licencën dhe i të bëtë, pas taj patenti i tjetër kuj, por e kem bajt këte, edhe unë ju inkurajoj që edhe matutje të ambani, sepse do të kesh për krahin një plot qeveris tonë, që ky produkt të zhvillohet të këne, të prodhohet të këne, edhe ju ta keni drejtën e zbulimit të juaj, sepse është një rast shumë i madh për Kosovën që ta firmohet me njerëz të saj, me mendjen e njerëzve të saj dhe me zbulimet që ndodhin këtu në Kosovë. Ne dimë që ju jeni propozuar edhe për çmimin Nobel nga
nga të tjerët nga Gjermant, po që jeni propozuar nga Kosova, dhe vetë fakti që Gjermant e kanë pa të arsyshme që tipet një propozimit tjetë fletë që qëfarë nësie ka kjo zbulim jo vetëm për Kosovën, për për Balkanin dhe për Evropën, por edhe për botën. Unë ju uroj shumë dhe ju japë premtime tona dhe zotime tona se do të punojmë bashkë dhe do t'ju përkrahim, jo vetëm juve, se i zbulu se shumë e rëndësishme dhe një fushte për të nevojshme dhe transhipshme për ne, por edhe njerëzit tjerë që t'jën inovatorë dhe që t'a angazhon shumë, sepse për t'a bërë të unë jam i bindon që ke shpenzu shumë kohë, ke shpenzu shumë mundim, ke sakrifiku edhe familjen edhe jetën e rregullt, sepse është vështirë që të punohet veç mes në kushte tilla. Do t'je shumë i vlerësuar tek ne, ashtu si që ke qenë i vlerësuar që t'jesh edhe në listën tanë, dhe do t'je përkrahi maksimalisht. Faleminderit shumë. Faleminderit. Shumë sukses. Faleminderit. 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 Faleminderit shumë edhe njerën. Faleminderit. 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 Më thonë edhe në treg. Sa bo një trup, sa modhe banë? Po një trup varët, dhe më thonë edhe prej në nshartesës. Mirë po, dhe më thonë një trup dhe 50 kg, 60-70, varët edhe dhe më thonë prej varetetet. Mirë po varët edhe prej në nshartesës. Se kjo është në nshartesë dhe më thonë me bush mëjtë mesme. Kryetori me për kultivimin e çdo në Boston. Ullje të qmimit edhe me gjithë njërë që shme i dhonë fermerve naft për bujqësi që i për, do të me qmimet, është të shka qenë përbore, me qmimet tullta. Për plehra, do të shofëm e subvencionojmë, apo i heqim këtë datimet edhe krejt, apo mund të subvencionojmë edhe plehun i cili vjen mrena, ndërkaq për subvencione, në subvencione të kemi i lidh me provës. Asë një pronare subvencion nuk i jepim. Dhe nimi hektar tukë me i pas ati si japim, po t'japim ty që i kemë morë me qirat tukën edhe i cili e provat. Dhe do t'i nërojmë krejt to, do t'ulemi me juve. Gu për gu, do t'miremi vesh për krejt problemet edhe qysh me i përshtatë.